Është koha për intervistën e ditës. Sonte në studio të ftuar kemi Blendi Hodajn nga Forumi për Ndryshime në Arsim. Hodajn, mirë se erdhe në Alsat. Ato faleminderit për ftesën. Pam zhvillime gjatë ditës së sotme, pam takimin e partnerëve të koalicionit qeverisës Vlen dhe VMRO, cilët njoftuan përmes një komunikate se është arritur konsensus i plot për reformat në arsimin e lartë dhe se pakoja e ligjeve që duhet të miratohen, njëherë në qeverit kalojnë dhe pastaj në kuvend, i përmbush kërkesat apo reflekton kërkesat, si që thuaj në komunikat dhe pritshmëritë e universiteteve në gjuhën shqipe si dhe të stafit akademik. Ju duket juve i tillë? Fillimisht takimi i sot më shumë më ngjasonte si një takim të pazarxhimëve, ku mblidhen dhe diskutojnë janë një kërkesë e imja të largohet nga ajo që kemi shkruar në atë që dikush tjetër të pranojë një kërkesë tjetër që do dëshironte ta ketë brenda ligjit. Dhe nuk është as pak e vërtet që ka një konsensus dhe një farë mbështetje të ligjit nga gjithë stafi akademik. Unë nuk e di me kë partnerët qeveritarë kanë... reflekton kërkesat e universiteteve në gjuhën shqipe dhe stafit akademik. Rektorët e universiteteve që gjithi pam në debatin e fundit publik dhe nuk është asnjëri, nuk kundërshtoj që krijon edhe përshtypjen se dhanë pëlqimin për ligjin e arsimit lartë. E tillë të paktën nuk krijua përshtypje Blendi. Ne kemi një farë ndinjate për servilizmin e rektorëve që kanë ndaj Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës dhe në raport me ligjin. Kemi parë që në çdo moment, sidomos në një trup koordinativ për reformën e arsimit lartë dhe ne si Forum për Ndryshimin e Arsimit që jemi pjesë e këtij trupi, sa herë që jemi ftuar në takime koordinative për çështjen e ligjit, jemi ftuar më pak se 15 orë për para takimit dhe kemi refuzuar 2 herë me radhë sepse është jo dinjitoze të na ftosh në një takim për çështjen e ligjit për arsimin e lartë 15 orë për para takimit dhe shumë jo serioze. Ndërkaq të gjithë rektorët kanë shkuar duke vrapuar që të takohen dhe të bisedojnë për çështjen e ligjit dhe mua seriozisht më pengon çështja, siç thash, si Forum për Ndryshimin e Arsimit kemi ndinjat ndaj servilizmit të tyre dhe duhet të theksohet që jo ata nuk e përfaqësojnë zërin e të gjithë profesorëve në stafin në komunitetin akademik që janë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, sepse kemi parë ditët e kaluara që ka patur reagime të ndryshme mbi çështjen dhe formën se si është ligji për arsimin e lartë. Janevska, Ministri e Arsimit dhe Shkencës gjatë ditës foli për bisedimet apo konkretizimin, finalizimin e ligjeve, pakos së ligjeve, madje tha se për 6 pika është arritur konsensusi me Blenin. 5 nuk i zbardhi vetëm indeksin kriterin bazë të avancimit në komunikatën e Blenit. Gjithashtu përmendej heqja e indeksit duke cilësuar si vendim të drejtë që reflekton realitetin dhe nevojën për vlerësim më të balancuar dhe meritokratik, citova këtu, pjesë të komunikatës. Ajo që kemi parë nga partnerët e qeverisë edhe nga deputet shumicës është që nuk ja kanë haberin se çfarë shkruan në ligj. Dhe nuk e kuptojnë se çfarë dëmi do të bëhet në lidhje me shumë universitetet që ne i kemi në vend. Sidomos nga ajo që disa prej tyre nuk i dinë edhe çfarë janë bazat e revistave shkencore si Scopus e ngatrojnë me Scorpus dhe Web of Science, pra më duket jo serioze kur shohim deklarata të tilla nga ana e një subjekti politik. Gjithsesi duhet të theksohet që shumë problematike në gjithë këtë procedurë që edhe pasi janë dakorduar dhe kanë bërë pazare, që me arsimin nuk duhet të bëhet as si farë lloj pazari, nuk kanë treguar se për çka janë marrë vesh në pika të tjera, përveç që na kanë njoftuar në lidhje me H-indeksin, dhe kjo është pjesa e problematike që nga starti në lidhje me ligjin për arsimin lartë, sepse sot e kësaj dite ne e dimë që ka një grup ekspertësh, ekspert të panjohur ende për opinionin publik. Po, nuk janë publikuar emra. Nuk janë publikuar emra, që janë mbledhur në një zyrë dhe kanë shkruar një ligj duke vendosur standarde që vetë ata nuk i plotësojnë ato standarde dhe kanë thënë që këta standarde nuk do të vlen për neve që jemi profesor ordinar.
Dhe këtu është një problemi fillestar që e kemi me ligjin, sepse gjithë procesi që kur ka nisur ka qenë shumë jo transparent, vetëm nga fakti që ende nuk i dim emrat e personave që kanë qenë të grupi punës, dhe artë të mos harrojmë që intelektualet e vërtet nuk friksohen të dalin dhe të përbalen me opinionin publik, dhe intelektualet e vërtet, si që ata që besoj që konsiderohen intelektual me që kanë shkruar një ligj, nuk fshehen. Nuk fshehen prapa Ministrisë Arsimit dhe Shkencës dhe duhet të dalin vetë të deklarohen se ata qëndrojnë pas ligjit, që të kemi një debat shumë racional mbi çështjet që ata i kanë venduar tek ligji dhe të shohim pse ata kanë venduar standarde që ata vetë nuk i plotësojnë të njëjtët, sepse janë standarde që me të vërtetë që ka një lloj pjesë që vetë fakti që për një grup të saktuar të komunitetit akademik ata standarde dhe kritere vlen, ndërkaq për një numër të madh që është 60% nuk vlen. A cënohet autonomia universitare dhe qeveria siguron themi ndikim ndaj universiteteve publike me ndryshimin apo me ligjin e ri? Problemi më i madh është që flasim për një pako me ligj. Ndërkaq deri më tash në opinionin publik është biseduar vetëm për ligjin për arsimin e lartë, ndërkaq ende më problematik është ligji për sigurimin e cilësisë në arsimin e lartë, që me një farë forme përshëndrohet në një farë lloj instrument kontrolli politik të universiteteve, për shkak se po legalizohet kapja e 2 bordeve për akreditim brenda institucionin që do të krijohet apo agjencisë për cilësinë e arsimin e lartë. Janë 2 bordi drejtues dhe është këshilli i cilësisë në këtë ligj që janë parapar, ku problemi është që në një farë forme duke i imponuar të gjithë antarët në këta borde nga vetë qeveria, po tentohet të krijohet kjo lloj kapja e universiteteve dhe autonomisë e universiteteve publike dhe atyre private në vetë. Se autoritetet thonë që nuk përzihemi, por nga jo që thonë ju vërejtjet e juaja, thonë që përmes këtij ligji bëhet kapja e universiteteve. Do të flasim edhe pak për ligjin për cilësi në arsim, por të komentojmë dhe deklaratën e fundit të kryeministrit, i cili tha se reagimet negative për ligjin e arsimit të lartë bëhen kryesisht nga profesorët, të cilët kundërshtojnë kriteret e rrepta për avancim në thirrjet mësimore shkencore, ose që shkojnë një herë në javë në punë dhe marrin paga të maj. Mendoj që kryeministri flet për veten e vet, sepse derisa ka qenë deri në marrjen e funksionit kryeministër i Republikës së Maqedonisë së Veriut pranë qershor të vitit 2024, ai ka qenë profesor ordinar, që është avancuar në thirrjen akademike duke qenë shumë i varfër nga aspekti produktivitetit shkencor që ai ka, dhe të njëjtën kohë duke mos prodhuar as pak punime shkencore që sot ju thot të tjerëve që ju jeni dembela dhe nuk keni as pak një farë lloj produktiviteti shkencor. Ka një numër shumë të vogël të punimeve shkencore dhe gati se të gjitha punimet shkencore, kryeministri i vendit i ka të publikuara me babain e tij, zotin profesorin Ivan Mickoski, që ka qenë edhe asistent i tij në periudhën kur ka filluar të jetë në komunitetin akademik kryeministri i vendit. Kur ai thot këtë, padyshim që flet edhe për veten, dhe padyshim ne vazhdimisht se forum për ndryshimin e arsimit kemi thënë që ka një farë lloj konjunkture apo një farë lloj grupi të caktuar në universitetet, që ne konsiderojmë që tash me këtë ligj do të bëhen profesor të përjetshëm, që me të vërtetë janë dembela dhe që nuk punojnë as pak. Pra e sigurojnë komoditetin, përjetësisht. Komoditetin që e kanë, dhe ky ligj u asiguron atë, sepse çfarë thot ky ligj është që në pjesët përfundimtare të ligjit thotë kështu. Ky ligj dhe dispozitat ligjore në lidhje me në raport me avancimet akademike, në thirrjet akademike, nuk do të vlen për ata që vetëse janë në thirrjen akademike profesor i rregullt. Kjo që nuk kupton se nesër, në ditën që do të miratohet dhe do të jetë në fuqi ky ligj, rregullat apo kriteret që i kanë venduar
grupi i panjohur i punës, nuk do të vlen për profesorët ordinar. Dhe e dini se sa është numri i profesorëve ordinar në Maqedoni? Është 60%. Po, ju e përmendet pak më parë se ky ligj nuk do të vlej për 60%. Po, këtu është paradoksi i madh sepse po thuhet vazhdimisht që kemi një cilësi të madhe dhe degradim të cilësisë të universiteteve në vend, që vazhdimisht ne e kemi theksuar, mirë po nuk mundet që të mendoni se do rritet cilësia në arsimin e lartë duke pretenduar që rritjen e cilësisë në arsimin e lartë do ta bëjnë vetëm 20% e komunitetit akademik që vetë se janë asistent në hapat e parë të asaj periudhe që duhet të bëhen deri në profesor ordinar. Prandaj nuk mundet që bara për cilësinë në arsimin e lartë dhe bara për përmirësimin e kushteve në arsim të jetë vetëm tek gjeneratat e reja, cilat ka nisur rrugtimin, tani ka nisur rrugtimin akademik. Të cilët tash e kanë nisur rrugtimin deri në profesor ordinar, ndërkaq ata që e kanë shkatruar arsimin për 30 vjet, për çfarëdo lloj arsye të ndryshme që ne i dimë, të jenë të amnestuar nga ky ligj, që ne mendojmë që është me një farë lloj kjo është dhënë me faktin që në këmbim këto do të japin heshtjen, do të blehet heshtja e tyre dhe jo rastisht sot nuk i kanë një numër shumë të vogël të profesorëve ordinar që e kritikojnë këtë ligj. Të gjithë heshtin sepse ju konvenon rahatia dhe do t'ju konvenoj fakti që për tërë jetën ju është blerë dinjiteti si profesor edhe si intelektual që e konsiderojnë ata vetë. Kushtet parashenjt janë trepta për thirrjet shkencore, po sa përkojnë kjo kërkesë për kushte, plotësimin e kushteve me realitetin hodaj. Në anën tjetër kanë institucionet e arsimit lartë infrastrukturë dhe kapacitete teknologjike që të mundsojnë mësimdhënësve hulumtime, profesorëve hulumtime cilësore, akademike? Padyshim që jo, dhe nuk mundet që të kemi ndryshime në arsim duke pretenduar, duke jetuar në një iluzion që ne i kemi të gjitha parakushtet që të krijojmë shkencë dhe të krijojmë cilësi në arsim. Ajo është një pjesë që duhet të bëhet në mënyrë me etapa, fillimisht duke i krijuar parakushtet me të gjitha dhe pastaj kushtet. Nuk mundeni ju pa mos i patur parakushtet të pretendoni se do të krijojeni kushte dhe cilësi në arsimin e lartë. Kur them parakushte, flas për çështjet më bazike dhe infrastrukturore të universiteteve. Pra janë në gjendje të mjerueshme. Unë kam përfunduar në fakultetin filozofik dhe gjithmonë e mbaj mend në periudhë sonte bjershi, sa herë mbaj mend që kemi patur ligjërata kur koha ka qenë ngështuar, nxjerrshim një fakulteti nxjerrte një farë lloj kove që uji në çati që rrithte të pikoj sepse hynte brenda në fakultet të pikoj në atë kovë që të mos bëhet diçka më e madhe. Është ende e njëjtë situata nëse ke qenë. Unë kam përfunduar para 9 muajve. Nëse ke qenë për vizitë. Kam qenë edhe për vizitë dhe është e njëjta situatë, bile studentët e publikojnë ashtu, të njëjtat kushte ashtu. Po jo vetëm ne nuk i kemi as laboratoret elementare për të bërë shkencë. Për shembull për një profesor të fizikës apo profesor të biologjisë që publikimi i një kërkimit shkencor të atyre profesorëve të fushave dhe disiplinave të caktuara nuk nënkupton që duhet të ulesh në laptop dhe të shkruash, por nënkupton të kesh kushte të laboratoreve që do të mundesh të bësh eksperimente të ndryshme që më pas do t'i publikosh në një revistë shkencore. Kemi edhe pak minuta deri në përmbyllje të intervistës. Publikimi në revistat Scopus dhe Web of Science janë në kosto të lartë financiare dhe natyrisht ka gjasa që një pjesë e tyre të punojnë me logjik të themi komerciale. A ka rrezik nga komercializimi në fushën e publikimeve shkencore? Vetë se kemi në periudhën e fundit, jo vetëm në Maqedoni, në gjithë botën është komercializuar me një farë forme publikimi punimeve shkencore, vetë fakti që Scopus dhe Web of Science janë revista elitare ku publikohen dhe duhet në shumë e madhe të parave për publikuar, që zakonisht është nga 500 deri në 2000 euro varësisht nga fusha dhe disiplina e caktuar. Dhe problemi është që jo domosdoshmërisht publikimi në këta revista do të nënkuptoj cilësi, sepse ju keni fushat të caktuar dhe disiplinat të caktuara ku mblidhen nga 10-15 profesor
dhe vazhdimisht si konsorcium të profesorëve publikojnë punime shkencore dhe kanë më të lehtë sepse e bashkëndajnë shpenzimin e atij punimit shkencor. Ndërkaq për dikë që e ka shumë vështirë të hyjë në këta rrethe elitare, e ka ende më të vështirë që t'i publikojë këto. Mirë po, diçka e mirë në këtë pjesë është që me një farë forme Ministria e Arsimit dhe Shkencës ka deklaruar për dhe ka bërë në periudhën e fundit, ka financuar një pjesë të punimeve shkencore që janë publikuar në Scopus ose në Web of Science. E prekëm pak ligjin për cilësi në arsim, vetëm edhe shkurt, garantohet cilësi më e lartë, pavarësia agjensisë në këtë rast për cilësi në arsimin e lartë? Padyshim jo, ky ligj do t'jetë shumë më i dëmshëm se sa ligji për arsimin e lartë, sepse siç thash edhe një herë procedura se si e kanë menduar në propozim ligjin është komplet në kundërshtim me standardet e ENKës, me standardet e Asociacionit Evropian për cilësinë në arsimin e lartë, ku sipas atyre është e patjetërsueshme që bordet e akreditimit të kenë një farë lloj autonomie të plotë edhe operacionale për të bërë të gjithë procedurën birokratike dhe administrative në mënyrë autonome, por në njëjtën kohë të kenë autonomi edhe në vendimmarrje. Çfarë kanë bërë me këtë ligj është që kanë thënë që pjesën administrative o birokratike të akreditimit të institucioneve do ta bëjë bordi i akreditimit, Këshilli i Cilësisë, por vendimin final sa do të akreditohet një fakultet apo a do t'i merret akreditimi e merr Ministri i Arsimit dhe Shkencës. Pra, fjalën e fundit e ka ministri. Po, pra ministri është mbret. Ministri do të që lë hapësirë toni edhe për politizim të skajshëm në këtë rast. Padyshim që po. Do të thënë për tekje personale, për qifin e ministrit, në këtë rast Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, mundet t'i merret apo t'i jepet akreditimi kujtdo që është në interes të Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës dhe kjo do të vazhdojë avazin e kulturës klienteliste dhe në universitete, sepse ata që do të fitojnë akreditime në fakultetet dhe në programe studimore, do t'jenë ata që do t'jenë më servin ndaj vetë ministrit, pra respektivisht rektor që do t'i kenë raportet më të mira me Ministrin e Arsimit dhe Shkencës, pra duke mbajtur gojën mbyllur dhe duke mos e kritikuar, në këmbim të asaj do të fitojnë sa më shumë fakultetet të reja dhe programe studimore të reja. Do mbetet shifet se çfarë në të vërtetë është korrigjuar në tërësi në pakon e ligjeve, sidomos në ligjin e arsimit të lartë, sepse versioni i fundit në publikuar në ENER është i 30 marsit. Flet politika për konsensus për ndryshime të reja, do t'i shohim pas seancës së nesërme qeveritare, sa ashtu të paktën paralajmëroi Janevska se do kalojë në seancë qeveritare dhe më pastaj në kuvend. Hodaj, faleminderit shumë që ishit sonte në Alsat. Faleminderit edhe ju.